Në 90 ditë loj, Big Brother ka krijuar shumë personazhe interesant, aq sa edhe pse janë larguar, tashmë nga loja, ende kanë fansave dhe vijojnë të ndjekin në jetën e tyre të përditshme. Në një vox pop që është publikuar pjesa dërmuese e qytetarëve, janë shprehur se do dëshironin Shefi të rikthehej në Big Brother. Disa nga komentet e qytetarëve janë: "Efi është një vajzë shkathe të drejtë për drejtë, edhe Luizin e dua fort sepse është shumë i saktë. Të them të drejtën, mendoj Shefin, kanë pasur më shumë dinamika në shtëpi, madje edhe megjithëse ka kohë që ka dalë nga Big Brother, prap duket se është në qendër të vëmendjes. Efin e duam kështu, vetvetiu sepse është shkathët nga gjërat. Kjo kosovarja për mua e shtyn kohën kot. Por nëse do të rikthehet sërish Shefi në lojë apo jo, kjo do të mbetet për tu parë."